Kanë përfunduar edhe takimet e tretë në Australian Open. Amerikani Sampras ka eliminuar Blek të Zimbabves. Filipusis i Australis ka fituar ndaj Uliepo të Australis dhe Himan i Britanisë Madhe ka fituar ndaj Groshot të Francës. Për femra, Francezja Pirs fiton ndaj Olemans të Hollandës. Kornikova e Rusis ndaj Herçiçkovës të Çekis. Halard e Francës ndaj Dementjevës të Rusis dhe Kapriati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës fiton ndaj Kinezës Yang Yong. Në gratë me ski për kupën e botës që po zhvillohet në Zvicër, italiania Rani Gler arrin suksesin e dytë të saj. Në garë me skiatorin gjermane Farman, Rigles të Austrit dhe francezen Lësjë, Rani Gler tregohet më shpejt në finish duke merituar vendin e parë. Në rënditjen e përgjithshme, ajo rënditet pas francezes Lësjën. Në garat për meshkuj, në vendin e parë Stegall i Australisë, në vendin e dytë Keller i Austrisë dhe në vendin e tretë Ligonot i Francës. Në rënditjen e përgjithshme u dheq francezi Duglos.